Këta nuk kanë qenë të smuar asnjëherë. Edhe ka ardhur kjo ditë shpejtëson si shpejtësi ju ka ardhur. Na se kemi besu këtu këtë djali ka punu shumë akon pëntori fort, as akon kur i smuta, s'ka qenë të mjeku as një herë, s'ka pas dhimbje kërka. Nona ka qenë ka pak, as atëm ka pak a herë me tension, as të kur krej që jemi, të ashti. Edhe kjo, a u boj e lënimi djalit pak e kopi edhe këto kodi, a që kjo COVID-19. Edhe ato momente na që u mas pori djalin në Prizren, mas edhe mas dy dite që u më dhe nonën, atje është shumë një të merë i madhë, me thënë për Kosovën, që ka është aty, nuk di me thënë, më më qu edhe të shnoshin komedik, se jo që që kemi qu të smutin aty. Ka qënë një dhomë 2 metra me 3, 4 veta, 4 përsjelsa, nuk e lenë konë me hi, aty ju më shku, po i smu, ishë në qënë i shnoshin, ka më smu. Sa ditë kanë marë trajtim në spital? Trajtim kanë marë ata, nona aty me ka marë 4 ditë, djali ka marë 6 ditë. Me oksigen? Me oksigen terapi. A kanë qenë të vaksinuar? A kanë marrë një dozë prej vaksinave? Jo, a nuk ka qenë, baba ka qenë, ka pas me marrë kjo nona smujti me mas, ka qenë asë njën i vaksinuar.